Të jesh i ri dhe pjesë e Gjeneratës Z, pra 9-26 vjeç, ka një domethënie të rëndësishme për One Telecommunications. Për gjithë që nuk e dini, me aktivizimin e një oferte mbi 1200 lekë nëpërmjet aplikacionit MyOne, ju përfitoni më një herë 100 GB bonus që ju mund t'i përdorni për social media, për YouTube dhe për të gjitha aplikacionet chat. Në këtë mënyrë, ju nuk do të shqetësoni asnjëherë se kur i publikon videot Geek Room, sepse në çfarëdo lloj momenti ju jeni gati për t'i parë. Me One, ju nuk shqetësoni kur për njësitë e mbetura. Janë zbuluar detajet e reja lidhur me Samsung S21 Plus nëpërmjet një video leak që ka qarkulluar në internet këto kohë të fundit. Në video, në fakt, ne mund të vëjmë re fare qartë ndryshim në dizajn që ky model do të sjellë krahasuar me Samsung S20 Plus. Pikë së pari do të kemi korniza shumë të holla në ekran dhe ndryshimi më drastik që mund të vetëre me njëherë është pjesa e kamerave në pjesën e pasme. Në fakt, shoqërohet me një tip bloku metalik që bën vërtet diferencën nga pjesa tjetër e pjesës pasme, por në fakt mund të jetë edhe një material xhami, por gjithsesi ka këtë refleksin e lezetshëm metalik. Ky model mendohet që të fuqizohet nga Snapdragon 888, do të vinë në RAM-e të ndryshme dhe në memorje të ndryshme, duke variuar nga një memorje brendshme prej 128 GB deri në 512 GB. Gjithashtu do të ketë në pjesën e përparme një kamera selfie që do të vinë në formën e një hole punch ose siç e quam Samsung ndryshe Infinity All Display dhe do të shoqërohet me shumë ngjyra dhe aksesorë. Një ndër këto aksesorë që po përflitet më shumëti është Stylus Pen. Mirëpo ky i fundit akoma nuk është konfirmuar në asnjë moment në mënyrë zyrtare nga ana e Samsung. Gjithashtu mendohet që Samsung S21 do të vijë me një karikues 30 watt, një gjë komplet ndryshe nëse mund ta themi kështu nga vendimi që mori Apple për të eliminuar tërësisht një karikues në paketimin e iPhone 12. Gjithsesi, ne do t'i zbulojmë rrugës të tjera detaje, sepse jemi shumë pranë publikimit dhe prezantimit të Samsung S21, që mendohet do të prezantohet në datë 14 janar të vitit 2021.